Ragimi. Ragimi. Normalisht që është një ragim, po themi, me vend, në qëse të quaj tillë, për shkak se edhe asaj që juve pak më përpara thatë, edhe në insert edhe juve, Agjilleshi, një figurë e kontestuar, jo për periudhën e luftës. Periudha e luftës është diçka tjetër, unë personalisht do të ndaja atë të luftës me atë që ka erdhi mbas luftës. Kështu që me atë që çfarë vjen mbas luftës, natyrisht do të ketë edhe kontestim, aq më tepër që tashmë ka zëra, po themi, hapja arkivave, çfrytëzimi dokumentacionit të periudhës komunizmit, kanë nxjerrë në dritë mjaft të dhëna, të cilat më përpara nuk është se diheshin nga publiku i gjerë. Kështu që reagime do të ketë, jetojmë në një shoqëri të lirë. Qartë, normalisht. Fatmirësisht, ende jemi një shoqëri të lirë, kështu që reagime do të ketë. Nuk ka në një çudip se ka reagime. Jo, nuk ka çudip se ka reagime, po a janë në drejtën e tyre dhe ata që t'japin një titull qytetar nderi? Unë gjykoj që dhënja e titullit qytetar nderi, të paktën flasin për krahinën e Dibrës, dhe unë flas në pozitën e një historiani dhe një arkivisti, gjykoj që Dibra ka figurat jashtëzakonshme me kontributet jashtëzakonisht të mëdha në historinë e Shqipërisë, të cilat e meritojnë. Dhënja e titullit, një titulli të tillë, është duhet të jetë shumë mirë i menduar, nuk mund të jepet kujdo në çdo periudhë apo për kontributet që shpeshherë janë edhe të kundërshtuara nga palët. Dibrës unë mund t'i numëroja një radhë personalitetesh, të cilat kanë dhënë kontributin e tyre qoftë në rilindjen tonë kombëtare, qoftë në shpalljen e pavarësisë, në themelimin e shtetit shqiptar, do të thotë ka mjaft. Duke e nisur që nga Lidhja Prizrenit e pak më tutje, është Ilias Pash Dibra, do të jetë, po themi, deputet që dalin nga ajo zonë, Ismail Strazimiri, është Vebia Golli, është Dom Nikol Kaçor, janë shumë njerëz të cilët nuk kanë marrë nderimin nuk janë në gjendje ta them sepse nuk kanë marrë nderime të tjera. Kanë marrë nderime të tjera, por as diskutohet që kanë marrë nderime, po e kanë fjalën që ti japësh në këtë moment, më duket diçka që ndoshta nuk është se i bën në një nder të madh, ai nuk jeton më, ish presidenti i Republikës, por kur flasin për kontributin e luftës, duhet t'ja njohim, ai që pjesëmarrës i luftës, dha kontributin e tij, në fillim e ka qenë thjesht nacionalist, nuk është me Partinë Komuniste, do të bashkohet më vonë çeta e tij, ashtu siç ishte edhe çeta Myslim Pezës dhe mjaft të tjerë, por kur vjen puna atë çfarë erdhi mbas luftës, jemi të detyruar të mbajmë një qëndrim ashtu siç duhet, bazuar mbi dokumente. Neve nuk është se jemi në gjendje të themi që ndodhi në 45-ën apo në 48-ën, por që gjykoj që reagim do të ketë dhe reagimi është justifikuar për ata që kanë vuajtur atë çfarë u ndodhi mbas luftës. Zoti Milo?